Një nga epizodet më të errëta të historisë së njerëzimit, Holokausti, është kujtuar dhe në Prishtinë, në kuadër të aktiviteteve në mbar botën në përkujtim të viktimave dhe të mbijetuarve. Nën organizimin ambasadorës së shtetit të Izraelit në Kosovë, Tamer Ziv, në praninë të shumë personaliteteve të shuara të jetës politike dhe shoqërore në Kosovë, u shënua dita e përkujtimit të Holokaustit, përveç si përkujtim për viktima dhe si rikujtim për mbështetjen që hebrejt gjatë Holokaustit gjetën tek populli shqiptar. Ditë më parë, shteti Izraeli dhe Republika e Kosovës shënuan dy vjetorin e marrëdhënieve diplomatike, presmëtej forcimin e marrëdhënieve miqësore mes dy vendeve tonave, vendeve dhe popujve në vitet në vijim. Dhe sot është një nder i madh të mblidhem këtu në Bibliotekën Kombëtare për të kujtuar së bashku për herë të parë ditën ndërkombëtare të përkujtimit të Holokaustit. E i pranishëm në këtë aktivitet, Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ndër të tjera, shtoi: "Në mes të kësaj errësire kishte edhe rreze drite. 27 janar i vitit 1945 nuk ishte një ditë e trishtë, por një ditë e lumtur. Atë ditë Auschwitz u shlirua. Dhe ka gjithashtu shumë histori të njerëzve të guximshëm në mbar Evropën dhe më gjërë, përfshirë familjet nga Kosova që me dëshirë u siguruan strehim vmiqve, fqinjive dhe refugjatve hebrej, ndonjëherë në rrezik të madh dhe për veten e tyre." Në kuadër të kësaj ngjarje, rrëfimet për ditën e tmerrit erdhin të dokumentuara përmes rrëfimeve të Renea Quint, e mbijetuar në dokumentarin Ata na dhan jetë. Kjo ditë për kujtimi u shënua edhe me pjesë artistike të ekzekutuara nga artistë të skenës kulturore në Kosovë. 6 qirin të ndezur në kujtim të 6 milion viktimave mbyllën këtë ngjarje me thirrjen për kujtimin e përhershëm të të gjithë viktimave të Holokaustit.